ishte gjysma e muajit janar të vitit 1955, kur erdhi në jetë Qemali. Djali i tretë i Ervehes dhe Ismailit. Në mosh fare të vogël, vetëm 7 vjeç, Qemali ngeli jetim, unda nga jeta nëna e tij, Erveheja. E megjithatë, Qemalit nuk i mungoi dashuria dhe përkujdesi nga mirëvetja. Shkollën fillore e kreu në Tepelen. Që në vogëli, vihe i re inteligjenca e tij dhe pasioni për muzikën. Qemali vazhdoi studimet në Liceun Artistik në Tiranë, duke realizuar kështu dëshirën e tij për muzikën. Pasi mbaroi studimet, Qemali u rikthye në vendlindje, ku shërbeu si arsimtar në disa fshatra, Luzat, Izvor e tjerë. Më pas, u aktivizua si punonjës kulture në Shtëpinë e Kulturës në Tepelen, si pjesëtar i bandës muzikore të këtij qyteti, duke kontribuar në shumë veprimtari kulturore e artistike të zhvilluara jo vetëm në qytet, por dhe jashtë vendit, si Çeki, Francë, Belgjikë e tjerë. Në korrik të 1982-shit, Qemali u martua me Nigjaren. Shumë shpejt, çifti i ri u gëzua me fëmijë. Në mars 1983 erdhi në jetë Oljana. Në krye të 3 vjetëve erdhi në jetë vajza e dytë, Nertila. Sedra për të pasur një djalë e nxiti që pas 6 vjetësh të vinte në jetë vajza e tretë, Rezarta. Për 7 vjet, familja mbeti kështu, duke krijuar përshtypjen se Rezarta do të ishte vajza dhe djali kanakar i babit. Por gjithmonë në kërkim të djalit, çiftit në vitin 1997 i vjen në jetë Everesti, djali i parë i familjes. Ky ishte momenti më i bukur i jetës për Qemalin.
vitin 2010, Qemali u zgjodh nga komuniteti i tij, kryetari i sheqatës Sfinksi. Në vitet 2011-2015, Qemali ishte antari këshillit bashkiak të qytetit të Tepelenës. Qemali ka qenë veprimtar dhe aktivist i shquar shoqëror që merrte pjesë dhe kontribuonte në zgjidhjen e problemeve sociale. Qemali do të mbahet mend për forcën e fjalës, vendosmërinë dhe devotshmërinë në punë, për energjitë e pashtershme pozitive, për respektin dhe dashurinë që kishte dhe impononte tek njerëzit. Ike Qemal Quna, krenar nga kjo jet. Gjurmët që ke lën, për ty, flasin vet. Kujtimet e Ylberta, qo që thonë për ty? Edhe pse ke ikur, ke mbetur në sy. Nuk do derd lot fare shpirti shpirtëror. Qof shlavd vjersha ime, dhe mis kulturor. Vjersha e legjake s'po t'i thotë të tëra, kur për ty Qemal janë qindra zëra, janë qindra zëra mbushur me kujtime, dhe për ty Qemal japin plot shkëlqime, japin plot shkëlqime, shkëlqime thesari. Lutem, më dëgjoni, po ju flet krenari. Fare fisin doje, po si syte balit, ata që em për ty prushërim i stralit, ti për shokërin si mjalti tek zgjoj, për ty që malduhet, pen dritëroj. Nuk dredhove kur nderi të pelenës, o që mali yn, zëri imi penës. Të kujton luzati, fshati im në male, ti për shdostin, bëje festivale, shfaqen bukurane si në ditë feste, në ca vite yje, librete, koncerte, si që gjete vjeshte që shkund fladi, era, o rap të pelene, ti ombrell me blera. Në stadet e jetës, si ke borgj askujt, tek miqi dhe shok, zemra e gjithkujt, edhe largë ku ndodhesh, me shërbim pak thim, dukesh midis nesh, bukur në veprim, te shoqja në gjare, loti i pathar, vlerave të tua çdo fëmi, krenar, lumi jetës sate, dritë ylberore, zgjatet për te i kohës, ndjenja dashurore.
më vrau së mundi e keqe. Më qëndruat, më shërbyet, unë mes jush ju rethësyjet, o limandi nga Greqia pranë në ditët e fundit mija. Rezi, son. Tila e pa që jetën behar, kur ora të qoftë mbar, dhe pse nuk më gëzove dot, unë të uroj bekime plot. Një gjare të kam dënë fuqin, që ta ngrësh titullin, bue fort për fëmijët, për njerëzin dhe për krushtin. Everest, i vetmi im, ta kam besuar ty shtëpin, të më nderosh me shoqërin dhe ta mbash lartë, krenarin. Nuk jam prej atyre që shkaktojnë lotë dhimbje. Kujtohu për të gjithë momentet e bukura që të dhurova. Kur të mos jem, mos më dediko asgjë. Mos i shiko fotografitë mia, sepse në to nuk kam mbetur asgjë përveç se disa tipare pa shpirt. Se shpirti im jeton diku tjetër. Kur të mos jem, mos u mundo t'i tregosh botës se sa i mirë isha. Diku në sirtaret e mbushura me letra të haruara, me do e mos do të gjesh diçka prej meje, sepse unë e kam dashur letrën. Me do e mos do të kem shkruar diçka të bukur. Mere dhe lexoj atë çka të kam lënë. Kur të mos jem, do e kem arritur qëllimin e jetësime, ndaj qetësoje veten dhe vazhdo jeto. Kur të mos jem, mos mendo se nuk do të kem nevoj për ty. Lutu për mua, ti me do e mos duhet adish se sa rëndësi ka lutja për mua. Ndaj kur të mos jem, unë do të jem. Jam i bindur. Bashkutarve më të afërt të jetës sime.